Vazhdojmë edicionin me tema problemore me të cilat përballen qytetarë të komunave të ndryshme. Banorët e fshatit Runik të Skënderajt ankohen se marrin shumë pak shërbime shëndetësore në ambulancën e fshatit në mungesë të kushteve. Të vetmin mjet diagnostifikimi atje, doktorët e kanë stetoskopin, derisa punojnë në kushte myku. Madje edhe mungesa e autoambulancës shpesh e rrezikon jetë për shkak të pamundësisë për të intervenuar shpejt. Qendra mjekësisë familjare në Runik të Skënderajt aktualisht ofron pak shërbime për banorët e kësaj ane. Në kushte minimale për punë, doktorët e kësaj qendre, mjetin kryesor diagnostikues e kanë vetëm stetoskopin. Doktorët punojnë vetëm me stetoskop. Natyrisht, është shumë e nevojshme një laborator këtu të ne, është shumë e nevojshme duke posë parasysh numër në matë fshatrave. Në këtu kushtet me qenë se objekti është shumë i vjetër, objekti ka nevojë për renovim. Ne këtu stafe kemi punu në mëkë. Mirë kishte me qenë autoambulanca këtu, kështu mjaft një trajtim primar më të shpejt. Kjo qendër nuk ka as laborator, derisa analizat laboratorike dhe shërbimin emergjent duhet ta bëjnë në Skënderaj. Kem nevojë për një aparat për analiza edhe kem nevojë normal për një autoambulancë. Mungesën e kushteve po e vuajnë më së shumti banorët e kësaj ane. Duhet me konë dyja të tu, se është lazëm këtu, Skënderaj largë është. Par prom, djolin e vlotë të duhet në 12 nocë me thirë me ndim, me orë ndim e shpirt me morë. A dej, erë dej, gotë i dha shpirt. Zyrtarët e komunës thonë se po bëjnë përpjekje për të krijuar kushte më të mira si për stafin, ashtu edhe për pacientet, derisa problem betet sigurimi i autoambulancës, për të cilën thonë se mundësia e vetme është nga ndonjë donacion. Ndërhyrjet intervenimet e duhura në objekt do të nisin shumë shpejt, është plani ekzistuesi i drejtorisë shëndetësisë, do të vazhdohet me hapat të tjerë sa i përket çështjes e laboratorëve, për të dalë pastaj edhe tek mungesa e autoambulancës, se siç e thashë në fillim, për momentin sa i përket këtij viti nuk ka buxhet të planifikuar për ambulancë. Bashkësia lokale e Runikut ka më së 12.000 banorë të cilët marrin shërbime mjekësore në këtë qendër.